Studiosit e gjimnazit Ismail Qemali tashmë kanë edhe një hapësirë të brendshme sportive. Palestra u realizua nga Bashkia e Tiranës me mbështetjen e ambasadës së Polonisë në Tiranë. Vërtet kjo mund duket modeste se Tirana ka 400 institucione arsimore. Po për ata që bën shkollën ke Ismail Qemali, kjo është shumë e rëndësishme. Jam shumë i lumtur që ne realizuam këtë në bazë të projektit polak të quajtur Polish Aid. Ky program tashmë na mundëson mbështetjen e disa projekteve jo vetëm në Tiranë, por edhe në Kamës. Të punuarit në skuadër sipas veliaj të ndihmon për të ecur përpara. Gjërat bëhen në skuadër. Parimet që mësojmë nga sporti janë parimet që vlen për tërë jetën. Kush është marrë me sport tërë jetën e di që një sportist i mirë është mbi gjitha një qytetar i mirë. Veliaj thotë se tashmë Tirana ka nevojë për miq që japin një dorë, dhe jo për fjalime, konferenca apo seminare.